Përshëndetje, kësaj radhe ju themi prej Kamenicës, kemi ardhë me realizu një tjetër aventur në këtë qytet, në fakt është tira parë që po realizojmë, por është pak më ndryshe këtë sezonen e dytë. Kemi bo për jashtim, pasi që në sezonen e parë vish kemi qenë me kryetarë të ndryshëm të komunave dhe kemi dashur me bo një farë ndryshimi që me sjellë sa më shumë atraksione në sezonen e dytë, po ishte e pamundur me Lona Anashe dhe edhe Kamenicën, sepse një atraksion tepër i bukur veç është realizu këtë periudhë edhe padyshim që duhet me të parin e kësaj komune. Po na pret kryetari me bo një bisedë të jetë këndshëm në pjesën që quhet Lugu i Verdh, çka po ndodh një projekt tepër i madh, na tregoi veç prapa kamerave goxha disa detaje, kështu që kemi me fol bashkë me të gjëra gjatë për Kamenicën, jetën e tij personale, punën si kryetar, gjithçka tjetër bashkë me kryetarin Kadre Rahimaj. Kryetar, faleminderit shumë për kohën. Mirë se erdhët, kujtesa. Faleminderit që i them fakt po ftesës tonë. Unë e tregova në intro, nuk e di vetë sa arritë më dëgju për asaj pjesës. Në sezonën e parë unë e pata përmbyllë me kryetar të komunave, me personazhe publike. Tash në sezonën e dytë po duam të përkushtu veç me njerëz të klubeve të ndryshme që realizojnë sporte të ndryshme. Po Kamenicës si ndodhi diçka e bukur këtë periudhë dhe e bëm një farë përjashtimi për juve, kështu që kënaqësi. Faleminderit shumë, jem edhe na të kënaqshëm që keni nda kohën me ardhë në Kamenicë dhe me po punën që ne po bëjmë këtu tek projekti Lugu i Verdh. Okay, hajde para se me të pyet ç'po shkojmë punë, angazhime, gjithçka tjetër, t'rëgon na fillimisht ku jemi sakt edhe çka po ndodh me këtë farë pjese, na tregove pas kamerave, po i bjen disa pjesë ziplajni që është kriju, pushimore që keni realizuar, gjithçka tjetër, hajde pak detaje. Po, realisht, na jemi, le të themi, të hyrja Lugut Verdh. Lugu i Verdh, a njët është njofë gjithë kështu? Jo, kjo zonë është njofë si kur liqeni i Busavatës, sepse kjo liqeni këtu me një sipërfaqe prej 2 hektarësh, ndërsa ne për shkak të projektit edhe karakteristikave të projektit, e kemi qujtë Lugu i Verdh, për arsye se një sipërfaqe shumë e madhe, edhe këtu mbi 50 hektarësh, komplet e gjelbër, ndërsa shtegu që përshkën, po ashtu është në një zonë komplet e gjelbër, pra ndaj kemi vendos me e qujtë Lugu i Verdh. Këtu jem të pushimurja parë, ofër licenit, po ne nuk do të ndalim këtu, po besoj se... Po ja, këtë bunë veç e entron, po e një duke punu, do të të më realizu, po besoj shumë shpejt një vend që veç kome marrë vizitor, më ardhë, e me pi një qaj, një kafe për kokrën e qefit, kështo. Sigurisht, ne jemi në fazën përfundimtare të projektit të parë të Lugut Verdh, që ka pas një vlerë prej 400 euro, sot do të bëhen edhe asfaltimet e disa shtegjeve dhe të amfiteatrit, ndërsa faza tjetër e ziplonit ka përfundu realisht para fazës parë, përshka që ka qenë një projekt ma i vugë në lirë prej 70 euro që kemë realizu bashkë me Swiss Contactin, ndërsa jemi në... Me Swiss Contactin keni qenë, okej, se kemi na dhe sponsor për PSN, që i promovën këtu vende turistike, atrakcionet ndryshme, kështu që... Po, po. I kemë pas një bashkëpunim të jashtë zakonshëm me Swiss Contactin edhe për projektin ziplinin, ndërsa kemi bashkëpunu edhe për hartimin e projektit për parkun aventurave që do të vendoset në pjesën atje ku përfundon ziplajni. Ne jemi në përfundim të procedurave administrative për përzgjedhjen e fitusit për projektin e parkut të aventurave që ka një vlerë prej 250 euro. Po gjallërohet Kamenica kështu, mirë që po investoni në këtë pjesë, në i mirë për emisionin tem se kemi ku marrë dhe me vizitu, po mirë edhe për krejt qytetarët e Kamenicës se kemi nevoj me promovu vendet tila pa tjetër. Sigurisht, na i kuptojmë edhe nevojat e qytetarëve që kanë në infrastrukturë publike, po kemi dashë me bu diçka shumë atraktive që një qytetarë i Kosovës nga qytet tjera të gjej një vend si kjo që jemi na tash këtu dhe të shpenzoj kuhën. Pra ndaj kemi dhëm fokus dhe energji shumë të madhë projektit të Lugu të Verdh dhe nuk do ndalim asë njëherë. Është shumë interesant që kështë teg lidhë Kamenicën me Artanën dhe ka një gjasi prej 12 km. Ma ndaj kjo zonë po bëhet një zonë shumë atraktive me shumë aktivitete. Nuk do të thë që këtu mund të zhvillohet vetëm një sport i veçantë, po do të kjetë mundësi shumë aktivitete nga adrenalina, nga sporti, nga kultura, nga pikniqet për brenda pushimore ose hapsirave këtona të qelbërta. Ta zhvon është përmëvu ziplajni, hapja e kësaj super adrenalia që me zipu pres me e seregja ko me përvuj pare, se pak me hilja kemi bo këtë periudhën e fundit. Ta zhvon është përmëvu është hapë? Para dy jave kemë përmëvu ziplajnin,
ka pas një interesim shumë të madhë edhe të qytetarëve, po edhe qytetarëve tjerë nga Ferizoj, Kaçaniku, Gjilani, kanë ardhë dhe kanë promovu edhe kanë shiju këtë produktin turistik të ziplojnit. Ne do të vazhdojmë me promovu edhe matutje edhe me vendosë në funksion ziplojnin okay. dhe gjithë infrastrukturën që e kemi bo këtu është tjesh për qytetarë tonë dhe qytetarë të brenda Kosovës sigurisht. E qytetarë, po që kemi juve këtë periudh nëntori, që shpo ju gjenë, që gjeni me angazhimet, që shë Kamenicën për gjithësi? Kamenica është shumë mirë, është një prej qyteteve më të bukura në Kosovë. Jo që e themi ne, po gjithë tjerët veç se na konfirmojnë këto që e themi ne. Ne jemi pak sa më të ngarkuam këtë periudhë për faktin që jemi në përfundim të vitit dhe punë në teren na sfidojnë jashtëzakonisht shumë në raport me kohën e ligë, ndërsa ne po besoj që jemi duke ja dalë mbarë mirë. Me ja kushtu një vëmendje ma të modhe financiare Kamenicës, ja kemi kushtu, qoftë me projekte nga donator të jashtëm, qoftë edhe me projekte që nga ka përkro nivelli qëndror. Hajde, nëse vjen një turist, ose une, nëse s'kam qenë asë njëherë për llogaritim në Kamenicë, që kam kështë të rëgu, që ka të mirë Kamenica, ose hajde prej përvojës të ndërshu sinqerisht një përgjigje, që ka me dhënë që ka me të vërtet diçka të mirë Kamenica, dhe që ka të pengon, ose nuk të pëlqen që mundosh edhe me ndryshu? Në aspektin e të rashigimis kulturore, Kamenica ka disa të rashigimis shumë të rëndësishme të kulturës, po në aspektin e zonave, ne veç se popunojmë që Lugu i Virë tjetë një prej pikave që mund tjetë referencë shumë e mirë për juve dhe gjithë kanë tjetër, po ashtu e kemë majën e Kikës, që është një prej majave më të larta. A, okej, okay, kam dëgju për këtë po, okej, okay, maja Kikës. Ku kemi qenë komuna parë në Kosovë, që kemi pas një investitor në energjinë e gjelbërt, dhe ajo zonë tashmë po bëhet atraktive, është duke u zhvillu edhe agroturizmi në atë pjesë, kemi një restorante e disa vila që vikendi është shumë ngjeshur në atë pjesë. Edhe muzika, kënga ju përcjell në Kamenicë, di, më i shoh shumë video që goxha pasionant ndaj muzikës, domos patriotike. Po. Në për oda, goxha një farë periudha. Lezeti bëhet kështu në Kamenicë. Periudha e lavdishme, le të themi, nëse marrim një krasim prej viteve 40 deri në vitet 2000, mund na me po qarë që Kamenica ka pos shumë intelektual edhe veprimtar, si një qytet i vogël, me krasu me kokë banori, del të jetë komuna e parë që ka dhonë shumë veprimtar të raport me çështjen kombëtare. Ndërsa, ka hapësira edhe të tjera që mund vizitojnë Kamenicë, po çka e vlerësoj, unë personalisht, sinceritetin e plotë dhe mikpritjen që e kanë qytetarët këtu të ne. Dallojmë shumë, po më besoj në aspektin e mikpritjes, njerëz janë shumë të ngrohtë, janë shumë shoqërues dhe janë shumë ndihmues në raport me të tjerët. Okej, okay. gjë e bukur kjo, kryetar. A i ne heqë strekt kështu? Me urare, me agendë, me ekipën, me kolektiven, po mendoj, nuk është lehtë me qenë kryetar, tash na nuk e dim, po veç ku të mendojsh pak pozitën e kryetarit, a ankoheni shpesh kështu? Unë them shpeshherë ndaj kolegëve, drejtorëve dhe stafit që bashkëpunojmë, na mund të kemë një problem, po mund të gjejmë 101 arsye për mos zgjidhjen e atij problemi. Bash. Prandaj mundohemi që të gjejmë zgjidhje racionale për problemet që ballafaqohemi ne e qytetarët, dhe zgjidhje konkrete. E kuptojmë që një periudhë gjatë kohore ka akumulu shumë probleme dhe nuk mund zgjidhëm mbrenda një mandati. Është e pamundshme, po problemet që renditen si prioritet nga qytetarët, sepse jemi komuna parë në raport me dëgjime buxhetore në Kosovë, kemi organizuar më shumë të dëgjime buxhetore edhe vitin e kaluar, okay. edhe këtë vit po besoj. Më gjatë skrutuar se po ndërprej kërkesa, ankesa ka prima çuditshme. Prej qytetarëve që vina, edhe jeni çdo herë japun me dalën në terren, mi po për afër problemet e gjithçka tjetër. Sigurisht, përveç atyre ankesave dhe shkresave që marrin përmes rrugëve zyrtare, ne kemi ndarë edhe një kohë për takime të drejtë për drejta me qytetarë, çdo të mërkurë i presim në zyre.
ato që i konsiderojmë që janë në kompetencën në nivellit lokal, në dalim edhe i vizitojmë për me pas e cila mundet me qenë zgjidhja ma e mirë. Qytetarët për shpesh herë kanë adresën e parë komunën për çdo sfidë na mundohen me i mirë kuptu. Po jo bashkë për gjithçka është edhe komuna, dëgjoj pletera dhe për qytetarëve të tjerë që veç kanë ankesa prima të ndryshme, kështu që është interesante kjo pjesa që ndjen aq lirë sa marr dhe mua anku bash për çka do. Po, është e vërtet, sidoqoftë na ka detyruar në farë formë niveli ekonomik në shoqëri përgjithsisht që ata të mos kenë një njohëri se ku mund ta zgjidhin problemin e tyre ose ku mund ta adresojnë fakt për zgjidhje, prandaj më lehtë më mirë adresojnë drejt për drejt tek kryetari. Konsiderojnë ata. Po unë shpeshherë njoftoj që më parë më mirë i një disa punë drejtori një drejtorisë, le të themi urbanizmit ose i shëndetësisë sesa kryetari që mund të jetë i shkëputur për proceseve administrative. Po si do të qoftë gjejmë kohë edhe për shqetësime, prandaj jemi edhe kemi marrë këtë detyrë. Po ndalemi pak tek pjesa jo vetëm si pozita e kryetarit, edhe pse gjëra gjatë kemi me fol edhe tek destinacione të tjera kur shkojmë, po ju ankoni shpesh kështu? A jeni tip që ankoni apo mundoni bashkë për gjithçka me gjetë ndoshta zgjidhje dhe tip ma i qetë, kështu edhe në përditshmëri ndoshta? Unë konsiderona, tash po flas pak për veten, kjo pjesa modestisë, konsiderona tip i qetë, po jam shumë kërkus. Ankesat nuk i kam në qef as për vete, nuk du të gjoj as për kolegëve ose drejtorve, e shpesher këtu pallafaqohemi, që ne kërkojmë me përfundu një punë, një rezultat, ju me dëgju një ankesë pëse s'ka përfundu ose cila ka qenë sfida që nuk ka përfundu. I caktojmë prioritetet, rezultatet që do na më mri, pavarësisht asaj se sa sfidomi në teren, ne do të gjejmë zgjidhjen gjithmonë ligjore për me arritë tek qëllimi final. Okej, kryetar, po e lojmë këtu muhabetin gjysë, vazhdojnë a pasajnë pjesën tjetër, po shkojmë këtu momentet të cila pjesë, me përvu ziplajnin, apo... Unë kisha preferu që të vizitojmë ziplajnin dhe me pasë dhe pjesë tjetër. Hajde, shkojmë pra. Jemi ullë dhe jemi ratu kështu bashkë me kryetarin të pjesa njësjes ziplajnit. Përbëjna pak mua betë para se me provu, kryetar, na tham që i pari që ko me provu është gëgja provë në vete, kështu që përjona regjën, kjo i donë rëzicet, i merë për siper, krejtë kështu se nuk e ka problem. Me gjitha të, unë besi që është i sigurt. Po, pa tjetër pak shako se... Po, sigurisht. Ta më puna, më anë ka venisë dhe mos më ndjetë sigurt. Qështu prejtë për njerëzve, ndoshta? Feedbacku, reagimet e para, kur veç u kryu edhe një atrakcion i tjilë, me të vetet gogja adrenalin edhe përkokrën e qefit, kështu më ardhe me shiu pa fund. Po, u shprit jetë zakonisht mirë, ne para dy javë veç e kemi lansu si produkt turistik që ofron një adrenalin në vetë vete. Ka pas shumë qytetarë, jo veç të Amenicës, ka pas edhe qytetarë nga qytetet ndryshme të Kosovës, po që është më rëndësishme, ky zipline i përshtatet gjitha moshave. Ne kemi dashur që në kohë dhe të parku të përmendoj të lugut të verdh, të jeti përshtatshëm për gjitha moshat, se fillimisht kemi tentu që përmes shkëmbit këtu mbrapa nesh, të realizojmë të shkëmbi lartë atje, po natyra e tillë e ziplanit dil këtë jetë shumë ekstreme dhe mund të jetë sfidus për moshat të caktuara, ndërsa kjo i përshtatet gjitha moshave, janë disa kriterë të thjeshta edhe të sigurisë, po edhe të peshës. Zakonisht pesha duhet të jetë mbi 50 kg dhe maksimumi 150 kg. Okej, super, ta më një i përfshin. Regja, po besoj që i përmbush të dy kriteret. I përmbush të dy kriteret, 5 kriteret i përmbush. Regja, pa i se ti kemi këtë me vetë edhe një super ekip, zërën brapa që me qenë gatshëm për se cilin detaj. Na nuk e këshim gjatë ma shumë mua betin këto, kryetarë, edhe të shojmë t'i kapim edhe momentet e bukurat këtë adrenalinës. Regja i pari, unë e mas të regjës, sa asune nuk i thëm jo aventurave. Kështu që po bohemi gati. Sigurisht, me qef. We'll be right back.
tash veç është edhe koha jame me përvore, gja shkoj i pari, sigur të ke gjithë shka, jo me pa isim dorë, se veç është faza finale, të ratoj veç pak të shtu flokën, hajde. Edhe përbuna gati me u të shrodo, në është tjera i me dy që po përvoj, jera por në kam i njësë, kështu që... Erdhëm tek pjesa e fundit e ziplinit, kryetarone e provova, shijova pa fund, super adrenalin, kështu i raport gjithësht, hajtë edhe një herë, adin me shku edhe me shiju. A keni provu edhe jo? Po, edhe në ditën e inaugurimit kemi qenë, edhe kemi provu, që shpotu edhe te, me një herë nuk përfundon ajo dëshira, e kena provu 2-3 herë, edhe një adrenalin shumë interesant, shumë e mirë, në një gjatësi aerore rrëth 400 metra, edhe mbi liqen është një pomje fantastike. Me të vërtet, shumë e bukur. Po jo, a i një vetë kështu si personi natyres, tip sportiv, a do një natyren me bu pytje, së është ma e mira më votë, kështu se krejt e dojnë natyren, po sa po gjenë kohën, mesin e krejt angazhimeve që veç i ke, me doali dhe me shiu pa fond, qoftë me familje, me shoqërinë, me njerës të afërt. Po, zakonisht kohën e lirë, para pëlqejmë ecje ose vizitat të shkurta brenda vendit, për shkak që volumi punëve nuk në lejon shumë me u largu, po nashat prej dëshira por është me pos një vend në natyrë ku e kisha kalu kohën e lirë. Okej, keni qenë gjithëherë edhe para se me marë posin e kryetarit, kështu tip ma sportiv? Ma sportiv, së përdi që me thonë, po, jemi marë pak me basket e me futbol, edhe kështu në eksplorim të, le themi, të ecjës për mes hikingut, po jo edhe ashtë. Kini bo dhe hiking shtu në të njëra? Të tjeshta, jo. Të tjeshta, po, tash vese jemi të i përgatit edhe shtigjet të në Kamenici. Hajni të i përgatit? Po, tre shtigje. Lajmi mirë kjo për njëve që veç që dojna. Sigurisht, tri shtigje vese i kemi shenzu, edhe jemi duke bo edhe një projekt pak matë madhë në bashkëpunim me UNDP-in, po vese që ka me qenë një veçant për Kosovën. Natyra punës që neve në angarkën, po është pak ma stresuse, e këtë shlirimin e stresit për gjemë sigurisht në apsira të gjelë bërta. Super, ku po shkojnë atë tutje, ta shikemi një kështu Kamenicës me dë zonat caktume që me shiju edhe na këtë pjesë dhe një promovim të i për të mirë. Në cilin pjesë po shkojmë tash? Na vesemi këtu të pika përfundimtare e ziplinit, në kronë tim të majtë, kjo zona e gjelë bërë, pritët të filloj ndërtimi i parku të aventurave, ndërsta mbi parkun aventurave, po e shojmë këtë shkëmbin e madhë. Që shqohet kështë? Në gjumë, po, guri Bosavotës, ku nga të është një pomje fantastike edhe mujmë let me njitë, me ecje, preferoj që të fillojmë të guri Bosavotës dhe me pas të vazhdojmë edhe të pika e ndalesës e të retë, ku edhe atë është një pritje shumë e mirë. Ok, atë e bujna edhe mbyllin. Samir, hapsira për edhe për Via Ferrata, kjo pjesë? Objektiva tona nuk mbarojnë për parkun për lugun e verë këto. Sigurisht ne jemi duke tentu që sa ma shumë produkte turistike të kjenë mbrana kësaj hapsirës. E kemi mendu edhe jemi duke bu projektin për hapsirën nevojshme për Via Ferrata dhe do të shohim se si të dalë. Super, hajde pra kryetar, s'po umbi ma shumë kohë, po ikim. Vazhdoj. Kryetar, edhe kjo super vend, dhe thot
pushit aman kështu një pjesë fshatra të Kamenicës që po amja me të vetit mbërshlën, se kanë me kopë djemë të dhe me dronë. Kamenica pas ka mërë kështu vendet bukra. Po, tash na jem të guri Busavoces, që është njëhet këtu në mesin ton, që në farfur me ndonë dy fshatra, fshatin Busavat edhe fshatin Rëbëc, të dy faqet ose ante e këti gurit e kanë një pamjet manice me këto luginat, po edhe vetë guri është shumë i madhë, që na mundësën një ngjitje të letë ka kjo pjesa e rrugës, ndërsa në të armen ne mendojmë të shfrytëzojmë edhe për atrakcione tjera, që shtam edhe poshtë për do një lëshim, Via Ferrata e gjanat e tila. Po besoj që ne do të qejmë edhe mbështetje edhe nga donator të jashëm, sepse investimi realisht mund tjetë më i madhë në këtë pjesë. Pa tjetër, cilë mbejtë kështu vendi më i mirë në Kamenicë, se pas teja? Jo, pse ne e kemi vendosë fokusin, po unë besoj që kjo ka qenë një zonë pa prekun. E pa shfryzush nga qytetartë, tash po bëtë një ndër vendet ma të bukur, me qasjen që ne po krijojmë, se bukurinë vese e ka pasë, dhe besoj që kjo do tjetë referenci, jo veç për Kamenicën, po për gjithë Kosovën, sepse mbrana një hapsirës po ka shumë atrakcione. Notimin, peshkimin, qiklizmin, ecjen, adrenalinën, sportin, kulturën, një zonë ku ne mund të kalojmë ditën ose dhe javën pa asnjë problem. E kemi edhe fshatrat këtu ofër që do të kemi tentativa për me rikthy në fshatrat turistik për mes krimi të bujtinave për brenda fshatrave. Super. Kryetar, pak edhe për pjesën e pozitës si kryetar ka politika, qasja ose në politikë, e këtë dash politikën gjithë pozita kryetarit, gogja përgjithësi, gogja sfiduse, me gjithë këni pasë dhe momente që plëtër është dashë, ndështë ta mërë të tëra, veç me qëndru dhe me gjithë një zgjidhe për çka do, pa dyshëm keni përbalje me situata primat në ndryshmeve. Qësh nisi këtë kjo dëshira jute për politikën, ndështë ta pak pikat shkurta me në ndodhe për neve të këtë kemi për e të parë në intervjistë? Dëshira fillimisht ka qenë për aktivizm politik, brenda një organizatës, ku ato e kemi dhënë një kontribut qysh herët prej vitit 2010, e më pas si student kemi kalu edhe në organizatën për studim kritik dhe veprem, po gjithmonë si qendër referuese kemi pas qendrën këtu në Kamenicë, e këtu aktivitetet që i ka organizu gjithmonë subjekti ynë politikë kemi qenë pjesë marrës, po asë njëherë dëshira të më drejtë nuk ka qenë që të jemi në post politikë në të ardhëmën. Se ke mendu ma herë të kështu, a? Asë në asamble. Pra vullneti jemi ka qenë kontributi për një aktivizm politik që beson në disa parime që i ka shpalosë dhe shpalosë lëvizjeve të ndosë. Po rëtonat ndryshun, u bënë si u bënë. Unë kam qenë në New York edhe kam pas tentativë që me gjithë një rrugë për studime atje. Mandej këtu nga qendra Dardanës kërkun që të rikthehem dhe të asho si mësi kandidimin, kemë bisedu gjatë, mandej vendusa që me pas një sfit të re kandidimit edhe pas asoj fushatës i arritëm qëllimit bashk me kolegë që nga kandidimu ka subjekti. Sot sa i një përmbushur, me punen, me pozitën, me familjen, me gjithë shka që veç të rëthonë. Tërguve që i një tip kërkuës, zohër veç keni dëshirë gjërat të reja, situatat ndryshme, po përgjithësi sa i një përmbushur me gjithë shka? Nuk e konsideroj që jemi në një përmbushje, për shkak që tash jemi tip kërkuës, po përpunojmë shumë, realisht jemi të punojmë shumë. Kamenica ka projekte shumë të mëdha që këto dy vite sa kemi qeverisë ne, po i realizujmë ose janë në realizim e Sipër. Diri sa kam qenë, projekti maj matë ka qenë apërsisht 900 mjerë, ndërsa na sot flasim për investime mbi 3.5 milion euro. Letë themi stadioni atletikës që ka fillu ndërtimin, është stadioni veçan për kitë Kosovën. Që ne presim që klube të ndryshme edhe federatet të ndryshme botërore të vinë të shfillojnë gara në Kamenicë. Eksistoi Kamenica për mërë primatin për një sport të caktuar dhe ne jemi shumë të gëzuar. Të përmbushur në aspektin familjar, unë vetë se kam një vajzë, kam bush pak më shumë se një vjetë. E kjo e ka ndryshu jashtëzakonisht shumë edhe qasjen time, edhe botëkuptimin për jetën, po e ka shtu edhe një përgjithësi pak më të madhe në raport me nevojët e qytetarëve.
vajza ime shkon në qirtë, edhe aty ne kemi kuptuar që ushqimi që ushqejnë fëmijët në qirtë nuk është një ushqim i shëndetshëm. Këtë politikë ende nuk e kemi promovu, jemi qirtëja parë publike në Kosovë, ku fëmijët tashmë konsumojnë ushqim të shëndetshëm, fal angazhimit të nutricistës që ne e kemi bërë, ka përgatitur një menu të përshtatshëm për gjitha moshat, dhe sot fëmijët ushqejnë shëndetshëm brenda qirtës publike këtu në Kamenicë. E përmende familjen, vajzën, me gjasë shumë pak kundërshta edhe për familjen, bën më ndjerë pasherë edhe kjo, keq ose kritika, pra ke edhe prej familje që s'po gjenë kohë, mundohesh, ta ma me qenë një prindi përkushtum edhe mbi gjitha këtë ngarkime që veç i ke, kur shkojsh në shtëpi me gjasë, veç dëshën mi largu këtë problemet prej kokës që me shiu pa fund që ato momente veç me familjen. Po, sigurisht vajza është ajo pjesa ku të bën me harru gjitha sfidat ditore, objektiva që na balafëshojnë gjithë ditë. Dhe kjo afërsia me vajzën na motivon edhe një herë ma shumë. Po, diçka që po shqetsohem ndoshta. Hajde! Vajza ma shumë po në gjonë nga nona vetë, edhe nga mami, edhe dashurinë e kam ma theksume prej ma shumë nga nona vetë, për faktin që unë zgjohem herët në mëngjes. E lo vajzën fjetë, ka ditë tona që unë këthejmë pramje shumë vunë, ora 9-10, dhe ka ditë që nuk e shohë. Gjë sakrificë kërëtorë, kështu, të mëndojsh. Oshë një sakrificë. Në aspektin personal. E tana po na gjallën kështu nga smime me bashkëshortën se po do të mjaprish... Po të vetë me për apo, a? Po do të mjaprish gjumin vajzës për me po, e tana kjo svida që vajza po qua pas gjumit. Me gjallës për kraje madhe, kraje gjallës, bashkëshortja, familja, në përgjithsi, e rejtë ngoshtë të kanë motivu që veç me punu dhe mos më ndohet. Jo, realisht pa një mbështetje të familjes të shoshnisë kishë me qenë shumë e vështirë. Edhe jam shumë i lumtur që ndashta një mbështetje ma të fëqishme e kom prej bashkëshortës, prej familjes, shokve që të motivojnë, të këshilojnë edhe të udhëzojnë në vazhdimësi. Ndashta kritikët e parë për gjitha veprimet tona i kam familjen, e kam bashkëshortën, edhe kështu soje kanë edhe ata rolin e tyre në raport me punën ose mos punën time në sekretarë. Për çka të kritikojnë kështu ndoshta mas shumë të ndonjë vesë, ndonjë vërtit të ndin që ke të rëgove që jeni tip shumë i qetë, po për çka ndoshta bashkëshorti hajtë, ndoshta njëri ma jafërt, për çka të kritikojnë mas shumë të, sinqeresht i përgjigje kështu? Po, sinqeresht, bashkëshortja është kritiku se ma modë në raport me këtë modesien edhe qëtësien që e kom, të që duhet me qenë pak ma... I vrasht, pak ma qëndrus dhe kërkus edhe ma tepër në raport me objektivat që i ki. Se na gjithë bashkë e vendosim një objektiv dhe mundu me shty bashkë, jo me një tënë ose me një bisit që nuk korespondon mes një ekipi. Po, pese që deri diko e ka në regull, po ne po vazhdojmë kështu që shjem se edhe kështu jem të pasë rezultate. Super, hajde kryetar, pra përshkojnë atë pjesa e fundit edhe me përmbyllë kështu një vizit, një ditore, disa orëshë, super vende, kështu në Kamenicë. Po, përshkojmë edhe të pjesa e fundit, e pikës ndalesës, edhe aty do t'jetë një hapësirë shumë e mirë, edhe do t'jetë publike ku familjes, shoqëritë, personat mund t'a kalojnë një ditë në Kamenicë. Super, hajde, dhe s'na s'po upim ko. Jemi tek pjesa e fundit kështu me bo një përmbyllje ta ma njëre ma të mirë të mundshme, po thua i se rrëth një orë e 30 minuta kemi jetë gjatë këti shtego. Kryetar, falimderit shumë që veç u bo një pjesë e këti emisioni, ke super knatësi thashë edhe në fillim. Më ndoa histori i momente nga më të ndryshëm, një bisede dhe një super ekip me zvete. Sigurisht, falimderit shumë knatësi edhe për neve që si ras me promovu këtë punën e projektit Lugot Verdh,
Edhe këtu një punë po bëhet për ndërprerje. Edhe këtu goxha një punë? Këtu tash realisht jemi tek pika e tretë e pushimorëve, që ne i kemi mendu për qytetarët që dëshirojnë të ecin përgjatë shtegut dhe të ndalen përgjatë shtegut për nevojat e tyre të pushimit ose të ushqimit. Këtu do të jenë komplet të hapura, do të jenë publike, po mund bëjnë edhe organizime të tilla, festa familjare, do një ditëlindje, po edhe organizatet ndryshme në natyrë, në ambient, workshopet funksionojnë shumë bukur. Busavat e përfshin kjo pjesa? Po, kjo tash jemi në Busavat, pas pak qysh tregova në fillim, shtjego lidhet me komunën e Artanës. Pas një gjatësie, le themi, më pak se 1 kilometër, shtjego vazhdon në komunën e Artanës. Okej, një pyetje për fund që tash më ronë mend që vetë nuk ta kumbolle, po përmbyllim këtë intervistën me këtë pyetje. Çfarë ke raporte me këtë partitë politike, me këtë e kryetarët e tjerë? Sa je i hapur që për çka për bashkëpunimet ndryshme që veç munden më realizu, me qenë çdo herë i hapur për të tjerët edhe mos me po asnjëherë atë inatin mes partive politike ose kryetarëve të tjerë? Gjithmonë këto shemboj konsideroj që mas mirë është me i tregu me rezultate. Ne kemi pas një fushat, gjithë kemi garu dhe për mendimin tem atë përfundon. Gjithë shka tjetër, aja që du të nga bëj bashkë në interesat e qytetarëve, zakonisht komunat kanë problem votimin e buxheteve komunale. Komuna Kamenicës për herë parë në historinë e saj, vitin e kaluar, kuvendi komunale ka përkrah buxhetin në mënyrë unanime. Të gjithë subjektet politike e kanë përkrah buxhetin. Kjo flet ndoshta më shumë në raportin tim me opozitën ose partitë tjera, po konsideroj që nevoja për opozitarizëm ekziston edhe kemi një diskutim për çështje të caktuara se si i shohim ne, si i shohin ata, ndërsa këtë vit unë nuk kam mund me qenë fizikisht në asamble, pra buxheti i komunës është votu dhe nuk kemi hasë asin problem nga opozita, që i kom falenderu dhe i falenderoj gjithmonë për qasjen konstruktive atëherë kërë kanë. Gjithmonë ata mundon të gjenë lëshimin, kabime që ne i kemi, po deri tash kemi funksionu në raport të shoqërore pozit-opozit. Qytetarë, faleminderit shumë për kohën edhe njëherë ke super kënaqësimi ju pas. Faleminderit edhe juve, edhe për ekipin, edhe për mundësien që ne ta bëjmë një marketing, le themi, një promovim përmes emisionit tuaj dhe ju mirëpresim edhe herë tjera. Faleminderit shumë. Na me kaq edhe po përmbyllim këtë edicion për sot, me shpresën që veç do të kënaqemi me gjithçka që veç kemi përgatitur për juve, padyshim na presin adrenalina, atraksione të ndryshme në çdo qytet të Kosovës dhe jo vetëm. Shihemi të shtunën e ardhshme.